Dëgjuesit e dashur, sot kemi festën e RTK-s për 25 vjet. RTK-ja ka pasur shumë angazhim, shumë punë, përpjekje të vazhdueshme për të ndjekur trendet e reja të punës e të informimit të publikut, sepse ka qenë domosdoshme. E në kuadër të kësaj shpije të madhe mediale është edhe Radio Kosova me dy kanalet e saj. E ne sot kemi ftuar drejtorin e Radio Kosova, zotin Arsim Halili, për të përqendruar edhe në punën e radios. Mirëmëngjesi drejtor. Mirëmëngjesi, faleminderit për ftesën. A përshë që farë zone të radios kemi kështu që urime për këtë përvjetar? Urime. E, si përshënon RTK-ja dhe Radio Kosova këtë 25 vjetor? Fillimisht më lejoni të them që sot është një ditë e veçantë, do më thonë është një ngjarje e veçantë, sepse shënojmë 25 vjetorin e themelimit të RTK-s. Është veçantë nga dy kënd vështrime, si publik, si dëgjuse, si shikus të radio televizionit të Kosovës, por edhe si punëtor punojnë të këti institucioni mjaftë kredibile të rëndësishëm, për çka duhet jemi krenarë. Dhe më thonë, rreqë për paramendoj 25 vjetë për para, kur, dhe më thonë, kemi qenë një terë informativ, për shka këtë mbyllis e mediumit e vetëm publik, mediumit atashm, vitet 90 të Radio Prishtinës, dhe vjen një moment në vitin 99, kur hapet një dritare rej komunikimit me publikun, një dritare që fletë shqip publikut shumicës populatës. Pas një situatë e lufte që kishëm kaluar, sa e mirë pritur ka qenë. E kjo është një emocion i veçantë, dhe më thonë, për shikusit, për dëgjusit, për faktin se është rithemeluar, është hapur një medium publik kredibil siç është Radio Televizioni i Kosovës. Flasim tani edhe për Radio Kosova Nishin, po ashtu edhe Radio Blue Sky që më vonë është transferuar në Radio Kosova 2. Drejtor, para se me qenë drejtor ju këtu, keni qenë edhe gazetar në RTK për shumë vjet, jemi rrit bashkë aty në këtë institucion. Si e keni parë RTK-n para se të kalonit? Kur ishte koha kur keni hyrë në RTK ju? Ishte viti 2005. 2005. Unë me gazetari mirëm që prej vitit 2000, edhe më herët. Po pasaj, ju keni punuar në gazetari dhe sa keni pas konkurent RTK-n atëherë. Si keni pa atëherë RTK-n? Ka qenë një ëndër, domethënë për të qenë pjesë RTK-s, një ëndër që e cila është realizuar me mend dhe angazhim edhe për kushtim profesional. Domethënë edhe ky rrugtim i 25 vjetorëve të RTK-s lidhet edhe me zhvillimin ton profesional. Ashtu sikur se ona dhe ju keni një përvojë gjatë në Radio Televizionin e Kosovës, kemi un i bëj 19 vite. Domethënë jam punsuar në me 1 shtator të vitit 2005 dhe prej atëherë jam pjesë e RTK-s fillimisht si gazetar i fushës së informacionit, domethënë lajme, pastaj si redaktori i edicioneve të lajmeve i përmbajtjes programore. Duke u zhvilluar hap pas hapi siç e do profesionin. Më vonë në pozitat menaxheriale si ushtues detyrë zëvendës së drejtorit përgjithshëm dhe tash si drejtori i radios. A është vështirë si menaxher apo si gazetar? Të dyja kanë specifika. Absolutisht është sidusë në të dyjat. Me që ke provu të dyjat, dhe më thonë tash di me bo krasimin, por përgjësia është më e lartë, sigurisht si menaxher. Absolutisht. Ajo që desha me thënë për RTK-n disa fjalë, domethënë mendoj që RTK-ja është një institucion mjaft kredibil dhe është një dritare e komunikimit, e informacionit, e kulturës. A ke pa kur thonë dëgjuesit ka thënë RTK-ja? Dhe ja çel pikën. Ne pavarësisht sfidave që kemi pasur, se jemi të vetëdijshëm për sfidat që kemi pasur gjatë këtij rrugtimi, megjithatë kemi arritur të ndërtojmë një institucion kredibil gjatë viteve. Lajmet e RTK-s vazhdojnë të jenë ndër lajmet më të besueshme, më të ndjekura. Më të ndjekura, absolutisht. Ne jemi shumë të ndjekur po ashtu edhe nga bashkëdhetarët, pjesa shumë e rëndësishme e mediumit publik është një dritare e komunikimit, do të thonë gjitha informacionet, shumica e informacioneve që merren nga Kosova, merren përmes Radio Televizionit të Kosovës. Këtë kemi të faktuar, dokumentuar përmes mesazheve të përditshme që marrim prej dëgjuesve që na ndjekin anë mban botës. Po do më ndalë këtu të radio pak më shumë, RTK-ja në tërsi po shënon për vitorin e saj, por Radio Kosova është një si e rëndësishme e saj edhe në shumë situata, sikur në shumë menaxhmente tjera, sikur ka qenë pak e lënë mas dore radio, nështë edhe për shkak të efektit që televizioni ka në mas, por radio mendoj që është medium shumë i rëndësishëm i të gjitha korave, dhe ta shiko një këthesë. Si e ke parë radion, që shka qenë vendimi jëtë me ardhë prej televizionit në radio? Radio është një institucion, një medje e komunikimit shumë e veçantë dhe rëndësishme, e veçantë edhe për mua, për faktën se në karierën nga seria kom njësën nga radio, nga një radio lokale, kam një lidhje specifike, po mendoj që radios po i vjen rëndësia e vetë, ka pas një rëndësi fillimi, sa është mediumet më të vjetra, dhe më thonë të komunikimit. Edhe i reziston të gjitha korave, dhe më thonë, po jetojmë në një kohë shumë dinamike, kur njerëz janë të busuar, sa më shumë ka njerëz në trafik që e dëgjojnë radion, është një mjet i komunikimit
komunikimit lehtë ku njerëzit mund edhe të kryjnë punë tjera, po ashtu edhe të dëgjojnë radion. Domethënë është një medium kujdesshëm që po i kthehet vlera dikush më që e ka pasur. Si menaxher radios, keni bërë punë me dashni të madhe, me një përkushtim të madh, me insistim të madh për të kërkuar një barazi në nivel të kompanisë. Absolutisht, unë jam i vetëdijshëm se kemi pasur sfida të ndryshme, sfida të mëdha financiare, domethënë i pajtuana me mendimin tënd që radio ka qenë pak e anashkaluar në të kaluamën. Domethënë prej momentit që kam marrë detyrën, domethënë ndër prioritetet e punës time ka qenë të paktën të krijojmë një barazi sa i përket njësive themeluese konstituive të RTK-s si medium publik dhe mendoj që me angazhimet e përbashkët, me përkushtimin dhe dashninë se çdo punë duhet bëhet me përkushtim dhe dashni për të pasur sukses. Absolutisht. Dhe kam arritur të bëjmë disa investime, unë mendoj që janë modeste, simbolike, po besoj që janë të dobishme për punëtorët e RTK-s, edhe sidomos të radios, sepse për të pasur program cilësor, natyrisht duhet kemi edhe kushtet elementare të punës që kanë munguar. Dhe që gradualisht ne jemi duke punuar në këtë drejtim për të përmirësuar dhe për të avancuar statusin e punonjësit të Radio Kosovës në dy kanalet. Është një ndjesi e mirë me punu në ambiente ku investohet, është një motiv për punëtorët, është një ndërmarje e re e të gjithëve prej nesh, por tash ka mbetë pjesa më e mençur, mendoj që keni bërë, ka qenë investimin e sinjalizues, një lëvizje që ka mbuar në gjithë vendin, ka përforcim të sinjalizuesit mirë dhe tash dëgjohemi gjithandaj. Po, kjo ka qenë investimet bazike kryesore, domethënë sa i përket këtij vitit në Radio Kosovë. Mund të themi që domethënë tash kemi pasur problem, domethënë sidomos vitet e fundit me mbulëshmëri. Bile ka qenë edhe një batutë që sinjali Radio Kosovës nuk dëgjohet tek kioska përballë. Që ka qenë fatkeqësi për faktin se ne kemi një staf të mrekullueshëm të punëtorëve që punojnë baza ditore, materiale ndryshme, ekskluziv. Ai prodhim kur nuk arrin të dëgjohet të dëgjuesi është një mision i pak shumë i shkuar të mi dështuar. Kështu që ndër prioritetet e punës time ka qenë të shtrirja sinjalit të radio dy kanaleve të Radio Kosovës në tërë territorin e Kosovës. Kemi bërë investime, domethënë në transmetues. Mund të themi se sa i përket investimeve teknike teknologjike janë rithemeluar dy kanalet të Radio Kosovës. Mm-hmm. Domethënë kemi bërë investime qoftë prej mikrofonit, prej miksetave, domethënë pjesës së teknikëve që operojnë. Domethënë deri tash kemi pasur miksetat analoge, tashmë veç që kemi vendosur miksetat digjitale. Pastaj kemi bërë ndryshimin e sistemit të antenave në pikat transmetuese në Golesh, Cernush, po ashtu në Majën e Gjelbërt dhe pikat në Zatreç. Mm-hmm. Përveç sistemet të antenave edhe transmetuesve të cilët e kanë shumë fishuar fuqinë transmetuese të Radio Televizionit Kosovës, të Radio Kosovës ka rast dy kanaleve. Është bërë një punë e mirë, domethënë edhe kjo, domethënë. Është bërë një investim edhe në studio tjera atje ku ne kemi punë që nuk dëgjohemi, nuk dukemi pjesën para përgatitore, kështu që për këtë pjesë ju përgëzoj shumë edhe kemi pas shumë nevojë, por drejtori duhet më ndal te skema e vitit që vjen, a ka me pas investim edhe në pjesën programore. Çka kene mendu? Apo po prit një ofertat për nërë, se na gjithmonë kërkesa kemi? Mirë është, ne veç kemi bërë kërkesat të gjithë stafit, në mëndonë, kërredaktori ashtu se dhe tyres, ka bërë kërkesat të gjithë stafit për t'jap ide të tyre, propozime, qysh mendojme pas të ruskime programore. Absolutisht si fokus i joni është rritja cilësisë programore profesionale Radio Kosovës, sepse dëgjuesi don cilësi, don cilëtet, domethënë në të asaj çfarë ne ofrojmë, përveç pjesës së punëve, kushteve të punës që janë pjesë e jona e mbrëmshme, ne do të ofrojmë program cilësor. Skema programore natyrisht është e gjallë, domethënë vazhdimisht përditësohet me programe të reja. Edhe në kuadër të skemës së re programore ne planifikojmë të bëjmë përmirësime ose edhe freskime me emisione të reja, qoftë natyrës kontaktuese, po ashtu edhe emisione informative. Po besoj që së shpejti do të dalim edhe me propozime konkrete edhe për publikun, edhe do ta pasurojmë skemën programore të dy kanaleve të Radio Kosovës. Natyrisht se ne gjatë këtij viti do të bëjmë përpjekje edhe të investojmë në rritjen e cilësisë, domethënë edhe në trajnimin e stafit të mbrëmshëm, po ashtu edhe nëse krijohen kushtet për freskimin me staf të ri, me punëtorë të ri. Do të ishte gjëja më e mirë. Do të ishte gjëja më e mirë. Në këtë rast unë do të kisha bërë apel edhe kuvendit Kosovës si themelues i RTK-s që natyrisht ti kthej syt pak ka transmetuesi publik dhe të investoj pak më shumë në përmirësimin e kushteve. Natyrisht që na jemi për transparencë, domethënë jemi për kontrollin sa i përket
pjesës e investimeve edhe pjesës e shpenzimit të buxhetit publik, po ne duhet të kemi përkrahje financiare. Ani me dita ta sa ta maqar jeti. Kështë ndonë buxhet, sa të kështë e lip. Absolutisht. Kemi nevoj shumë, si të mos për përmësimin e vazhdushëm të kushtëve punëtorve edhe për rritin e cilësis për lëmone. Nevoj shumë e madhe për të kryer misionin si që duhet. Sot kemi një skem speciale, se kemi edhe pak minuta për këtë edicion, për të shënuar këtë përvjetor, edhe një mbrëmje festive meritore, besoj për të gjithë ne, për të bërë bashkë, për të ndarë mendime edhe tjera. Fal punës dhe angazhimit përbashkë të gjithë stafit, do të thonë redaktorëve, gazetarëve, redaktorëve përgjithës, po ashtu edhe kryeredaktorës. Ne kemi arritur ta bëjmë një skem shumë të mirë, do të thonë edhe në kanalin e parë, në kanalin e dytë të Radio Kosovës, kemi një maraton programi speciale prej orëve të hershme të mëngjesit. Do të thonë si jam zgjuar me Radio Kosovën, me RTK-n. Edhe jam i kënaqur me ato që do të ofrojmë sot gjatë ditës, besoj që edhe publiku në fund do të na gjykojë, domethënë për këtë pjesë, po kjo një punë e palosshme e stafit për të cilin e falenderoj për këtë punë. Do të kemi befasi të ndryshme, domethënë prej orëve të mëngjesit, intervista të ndryshme të veçanta. I përmendëm edhe më herët një intervistë të veçantë që e patëm me një albanolog që është dëgjues i rregullt i Radio Kosovës, po ashtu kemi të ftuar special nga estrada, artistë të ndryshëm, të cilët kanë nisur karrierën e tyre në Radio Kosovë dhe ky është një përmbushje emisionit tonë si transmetues publik. Edhe mendojmë që edhe të ardhmen duhet të jemi një adresë e gjeneratës së re që të nisin karrierën e tyre në Radio Kosovë dhe të vazhdojnë domethënë sukseset e tyre në karrierë. Kjo ka qenë edhe një prej arsyeve që na jemi përcaktuar të ftojmë disa nga artistët që kanë nisur karrierën e tyre këtu në Radio Kosovë. Kemi prekur pak në emocion të gjendatat pak më dietra me grupin Elita 5, që kemi një intervistë domethënë me liderin e këtij grupi, po ashtu edhe me këngëtarët që janë shumë të dëgjuar dhe të dashur publikun, sidomos për gjeneratat e reja, siç është në temë si kresha dinamik programit të sotëm. Ajo që harrova me përmend është ky përvjetor është një moment i mirë reflektimit për gjithë ata që kanë kontribuar për ndërtimin, sepse Radio Kosova dhe RTK nuk kanë nisur prej neve. Domethënë duhet t'i përkujtojmë gjithë ata që kanë dhënë kontribut, qoftë prej themeluesve të parë. Unë i kisha përmendur disa prej emrave, nuk e di ndoshta nuk di jamon ti përmendit të gjitha ata, po një prej tyre është Hifzi Krasniqi, që për shembull kemi dhurata kabën, kanë qenë disa janë të ndjerë tashmë, disa janë edhe të pensionuar, po absolutisht i përshëndes gjithë që na kanë trasuar një rrugë të suksesit dhe të punës së vazhdimshme. Cilën ne duhet ta ndjekim me përgjithësi. Faleminderit shumë, gëzuar edhe një herë. Sonte do të pim nga një gotë. Faleminderit për këtë përkraje. Na gjithmonë kemë pas ankesa, kërkesa, zhurma, shefat ka pak do të na dëgjojë, presioni më i madh shkon te shefat, po kështu e ka ky profesion, ndoshta si këto profesione të tjera. Absolutisht, unë jam i hapur për kritikën, për sugjerimet. Po, që kemi kisha pas dëshirë të hapim sa mikrofonat e dëgjuesit do të na kritikojnë edhe do të na sugjerojnë çka. Kemë pas hapësirë. Çka kemi nevojë për më përmirësuar në pjesën programore, sepse ato është e tyre, para se gjithasht është e publikut, atyre që e paguan edhe atyre që kontribuojnë për transmetuesin publik. Dhe që se dashur, ishim në intervjis me drejtorin e Radio Kosovës, zotin Arsim Halili. Sot kemi festën e RTK-s, po i bëjmë 25 vjetë, e Radio Kosova ka bërë, po bën shumë punë për ta plotësuar obligimin e saj në informimin dhe argëtimin e publikut si njësi e rëndësishme RTK-s. Do të kthehemi edhe pas pak deri në mbyllje të këtij edicioni të mëngjesit, me pak sport ndoshta me Nikun, vetëm pas pak.